أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم بسم الله الرحمن الرحيم أمن الله تجد مشير شبك مشروع سيد فلندريبة تكون بطم الله فجدو باكة دكيم الله شوف شبك تدرقور نتي محمد عليه الصلاة والسلام me familjen e tij të pastër dhe të nderuar, me shokët e tij besnik dhe me të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, në vijim të komentimit të surës Al-Hujurat dhe sikurse e kemi përmendur shpesh që kjo sure e madhe është një sure edukative për besimtarët. Edhe në të vërtetë është një sure që rregullon dhe përsos moralin e besimtarit. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh dhanni inna ba'dha dhanni ithm wa la tajassasu është më e madhe tek Allahu subhanahu wa taala se sa ti.
Se ti kur menon keq për muslimanin, kur menon keq për besimtarin, ke cënu nderin e tij, ke cënu personalitetin e tij. Zoti dashmijon sallallahu alaihi wasallam. Iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna akdhabul hadid. Kujdesni për dyshimin. Sepse dyshimi është rrena më e madhe. Sepse dyshimi është rrena më e madhe. Dhe si është plotësimi hadithit, wala tajassasu, mos piononi. Wala tahassasu, wala tanafasu, wala tahasadu, wala tabaghadu, wala tadabaru. Disa ajet, disa ënje të vogla. Mos i ktheni shkinë njëri tjetrit, mos urrejni njëri tjetrit. E parë mos dyshoni. Sepse dyshimi është rrena më e madhe. Dhe në fund fare plotëson hadithi i profetit sallallahu alajhi wasallam, wa kunu ibadallahi ikhwana, dhe jini vëllezër, rrug të Allahut. Mirë po këto të para të prishin vëllezërinë e fundit. Pra ndalojuni, largojuni prej dyne, largojuni prej dyshimit, largojuni prej urrejtjes, largojuni të spiononi dhe të nxirrni horliqet njëri tjetrit, të nxirrni të meta njëri tjetrit, dhe çfarë? Po ju largojuni dyne, jini vëllezër, konsiderojini veten tuaj vëllezër. Edhe në një rivajet tjetër, thot i dashmijon sallallahu alaihi wasallam, wala yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, dhe nuk i lejohet besimtarit që të zihet ose të alej pa fol me vllajën e tij, të rrimë më shumë se 3 ditë. Të rrimë më shumë se 3 ditë. E nuk ka dyshim se të tilla gjona, kur vin haberet kia ke robi, do t'i prishet zemrat, do të mërzitet, edhe rrezik do të zihet me vllajën e tij, edhe nuk do t'i flasi. Mirë po nuk qëndron vetëm këtu problemi dhe i zëndashur, por se mos folje me vllajën musliman dhe prishja me te, ka dhe një dënim tjetër, Allah më na ruaj. Sikur se transmetohet në hadithin e saktë Imam Muslimi, ditën e hënë dhe të ejte, ngrehen punët e robit në qiell, çdo të hënë dhe të ejte. Mirë po kur ngrehet puna atje, vjen një zë thotë, lejni këta dy, lejni këta dy, lejni këta dy. Kush janë këta dy? Që kanë një disë njëri tjetërit zënë, nuk i flasin njëri tjetërit, nuk i hapin selam njëri tjetërit, dhe qëfar thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, lejni ta dy deri sa të pajtohen. Pra imagino nuk ngrehet puna sipër, pse? Sepse ti je zonë në vajta dhe nuk flet me te. Vlezën të dashur, dyshimi dhe mendimi i keq për besimtarin e çon robin deri në shkatrim. Pse? Sepse do filloj, do dyshoj këtë njerëzit, do mendoj keq për besimtarët, dhe i sa, do shta, duke menu keq për besimtarët, arrin koha saj që do të dyshoj dhe do të menoj keq për njerëz të cilët mund të jenë afër me Allahun subhanahu wa ta'ala, një njerëz mirë. Ne nuk e dim, vëllezër, a ka njerëz që ta di vetën e, ose ta pastroj figurën e vetë? Jo, a ka mundësi që ne t'i njohim njerëzit? Në është ai person që ne mund ta nën vetësaj, ai mund të jetë më afër tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Sikur të thotë dashmiun sallallahu alaihi wasallam, ruba ash'ata akbar law aqsama 'ala Allahi la bakra. Në është ai person që ju e shihni kështu pluros, tras kapit, ama po të betohet për Allahun, Allahu do t'ia çojë betimin e tij vet, do t'ia plotësoj lutjen, do t'ia çojë bejën atij në vet. Pra nuk duhet me i njëru dhe me i pashtremot njerëzit se nuk e di neve se qëpar grade kanë këta të të Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra dhe lezën, në qovë se robi vazhdo duke me nuk keqë për besimtarët, e duke dyshu ke besimtarët, atëherë mund shkoj dhe dyshoj keqë për një që mund tjetë dhuelik e zoti, tjetë miki Allahu subhanahu wa ta'ala, tjetë i afër të Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe këtu vjen shkatrimi lezën dashën, sepse ai kur do të menoj keq për një person të tillë që ka gratë të afër tek Allahu subhanahu wa taala, do e urrej. Dhe i dashmijon sallallahu alaihi wasallam thotë: "Man 'ada li waliyan faqad 'adantuhu bil haqq." Në hadithin kutsi, thotë Allahu subhanahu wa taala, ai i cili urren një mikun tim, një të afërt të kon, i kam bogati, i kam shpallati luftën. Pra shikojni sa e rrezikshme është kur robi dyshon dhe menon keq për besimtarin, deri ku mund ta çojë një gjë e tillë, deri ku mund ta çojë një gjë e tillë. Në kohën
profetit sallallahu alaihi wasallam që njëri nga besimtarët i çoi letër nisi donte të dërgoj letër për Mekë që Muhamedi alaihi salam po bëhet gati me usul Juve. Ka qenë koha ku shkoi profeti sallallahu alaihi wasallam dhe çliroi Mekën. Dhe dërgoi profeti sallallahu alaihi wasallam tre nga sahabët që me e morë këtë letër. E kisha njësë këj burri letërën me një gru. E gjenë këtë gru dhe i thonë, nëzira atë letër që kea, jo i thotë s'kam letër, nëzira letër ose do t'i heqim robat një një. Ka thonë profeti sallallahu alaihi wasallam që ajo ka letër. Ishin sigur. Nëse, e nëzir letërën e kishtë fut keflokët. E kishtë të qëtë letërën keflokët, e nuk ka qenë zakon një burrëve që me shku me së numra. Por se ishte një, do më thonë, një kërcënim se ato e dishin nga shpatja, dishin nga profetit sallallahu alaihi wasallam. Nëse morin letrën, ja japin profetit sallallahu alaihi wasallam dhe aty thotë, nga filan fisteku, ky sahabiu i nderuar, Allahu qoftë i kënaqur me të, e ka pas emrin Hatim ibn Balaa. Edhe e thirr profetit sallallahu alaihi wasallam, po ti Hatim çfarë bone? Pse bone këtë gjë? Tha, o i dërguar nga Allahu, mos u nxita, që ti gjykosh për mua. Thot, valla e thot, nuk kam qenë prej Kurejshve, thot. Kështu që, atë në qëtë se difushi prej muhaxhirinve, ka në një nga fisi vetë që t'ja mbrojt familjen e pasunin, mos kam njeri. Kështu që, u detyrova që t'afrohëm një qike ata Kurejshën me mbrojt familjen time e pasunin time. Thot, profetis sallallahu alaihi wasallam, sadak, drejtën të. Umeri radhiyallahu anhu thot, o i dërguar i Allahut, mbledhja heq kapinën tim munafiku. I thot profeti sallallahu alaihi wasallam, jo Umer, sepse ai është prej atyre që kanë marrë pjesë në luftën e Bedrit. E ku e di ti Umer se noshta Allahu subhanahu wa taala u ka thonë atyre që kanë marrë pjesë në luftën e Bedrit, bëni çfarë doni se ju ka falë Allahu. A ku e di ti? Sepse lufta e Bedrit ka qenë një ngjarje e madhe. Edhe çfarë i thot profeti, ku e di Umer se noshta ky prej kësaj vepre të mirë të madhe që ka bërë, ka thonë Allahu për to, në është atë që boni që atoni se joa ka falë Allahu. Ka pas vlerë të madhe. E ku e di nere se në është atë kjo personi që di po të dëshon për te ose po menon kesh, ja ka falë Allahu subhanahu ta'ala gjunahat. E ku e di ne se kjo person për të cilin dëshon dhe menon kesh për te, ka gradat të larga të ka Allahu subhanahu ta'ala. Ose në është atë do tjetë prej tyne që të e fusi Zoti, pa hesap në gjenet. Ku e di nere? Atëherë, a jam në para qira me dyshuar me menu keq për muslimonin? Kur ti se di se je, a i asje më i njërë saj. Pra ne i duhet që robin me pas kujdes. Shikoni i fjallë mëllë që ka thonë një djetari moqë. Nga Bekë ibn Abdillah el-Muzeli, thotë, i jake min el-kelami, ma i nësot të lëmë të gjëmë, o i akhtak të athimë, wahu asuhu dhën. Kujtës të ruhu prej fjallës ose nga ajo fjallë cila kur ti e fojnë s'ke se ba mirë po në qovë se ja qëllon në qovë se ti e thutë vërtetën nuk mërë se ba e në qovë se ti nuk ja qëllon dhe fojnë ka bim mërë gjyna e kush është të vot dyshimi dhe nëndimi i keshë. Dëshot një thu, filoni këshu, në qovë se ka bo këtë vepër. Po e që bove që e ka bo, s'ke mërë se bapë se e te këtë fjallë. Amo në qovë se ti, ke gabu, ke shpif, ka qu kjo në shpifje, ose në gjibet, atër e kore gjynat. Duhet më rruj, për shdo fjallë e cila të nohet një person. Me rrujt për saj, me ju lërgu asaj. Thotë profetis, sallallahu alaihi wasallam, tre gjona janë janë njëtë i me të ti atë tjera tjera është ajfati fali që kanë rëk po të kaloj moca për para këtheu mrapa po të doni që një zi mos shko po një gjove ato kukuvaj ka të më thetë tash do të nëllë i vdekje kjo është fale të rëkve që kanë mos po këtë mos po atë wal hasad hasedi usuhudhan dhe nëndimi i keqë i thot i burë profetit sallallahu alaihi wasallam o i dërgumi Allah po si me jabon qovë se këtë gjendën të krobi qëfar thot i tashmi on sallallahu alaihi wasallam në qovë se ke haset dike qomenja, keq
Agar hasad nanyi kerukau ifa'ali Allah. Buat istighfar. Tu istagfirullah. And jofsa menang kej. Jofsa menang kej. Masu masjurmu menjad mausi guru. Menang kej per filoni. Filoni pokat vepa. Masu shumur mapa me faqa. E boa posa pokat vepa. A thot asa thot. A ka boa posa ka boa këtë gjohë. Pra me gjurmu me i kapatia të gabimin atit kejqen atë vepën që ka bohë. Mos gjurmu për mrapa. E në gjohë të se. Shkona një gjohë i fatë në gjohë, atëherë maroja kun, kryja kun që ke përdo. Jetë unis për uhtim, dori mos a zezë, o, sot është e martë, mos unis se është keqë të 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 tërës. Jo, jo, nisu, thuj bismillah dhe nisu, se me lejnë Allah të s'ka përgjët gjohë. I ditë për ditësh, njërë një shkoj edhe i thamë dullaj për mesurudit. Oj për mesurudit, thot. Filoni thot, po i pikon mjekra, thot, prej alkoholit, prej veprës. Aq fort mua ka pi, është po tab. Po i pikon alkoholit. I thot, i për mesurudit, thot. Neve, i dërgumi Allah, sallallahu alaihi wasallam, nuk na ka quna, ka na lume i gjërmut të metat e tjetërit. A, në qovë se shofin publikisht, ndryshoj puna. Amo me një gjërmut me të tjetërit që e ka bo se ka bo. E ka thonë se ka thonë e ka në lurë profeti sallallahu alaihi wasallam. Shka që të mendimin të keqë bëjzë të dashëm, disa prej tyre, thonë, për shka që dhe të mendimin të keqë është ignoranca dhe mos kuptimi drejt i fjallëve ose i thëmjve që mund t'i thonë tjetëri. Gjithashtu është ndjekja epshin, pasimi epshin. Ose përgjithësimi i gjonave. Mos i përgjithëso gjonave. Në qovë se dikush i mund t'a këtë bo, mos i përgjithëso gjithashtu. Edhe për i kësaj dhe zë dashon edhe duhet me pas kujdes. Ama se shqiptarët jenë shumë, ama se ka dalin fjallës. Kjo zonë, kjo lagje, kjo këshu, me i përgjithëso njerëzit, jo. Nuk duhet me i përgjithëso njerëzit. Në asim mënyrë. Sepse, kjo futët ke edhe ka i gjibeti publik. Përgojimi publik, masiv, zoti me mandin vetë, në rrujë. Gjithashtu për shkajëve që të qënë në mendimin e keqë është edhe hasedi dhe urejtja që mund të ketë robin zemën. Ka haset, e në fillon me në keqë. Edhe zgje ka arë robin, boj i vepër të mirë, ama mëse, për së e fajsi e ka. Bona i vepër të keqë, ikë, si u bojë. Do e thonë, nuk gjenë karar robi se boni mirë, se boni keqë. Se dha shumë, sa dhe ka, apo dha pak, nuk shpëton nga fjallet e njerëzve, zoti më mandit vetë në rrujtë se, me të vërtet është shkatruse. Kur thotë profetit sallallahu alaihi wasallam, i jakun po thonë, fe inë në thonë e këtë për hadith, ki një kujdes prej dyshimit, sepse dyshimi është rrena më e modhe, shive si e ka thonë një mënyrë që a i person i cili e mërë këtë cilësi, rrinë duke ndryshuat, duke menu keqë për njerëzit, atëhere ajo është gënjeshtari më i madhë, rëzoti me madhin vetë në rrujtë. Prej, gjëra që duhet t'i bëjë robin t'i këtë parasysh që t'i këtë mundësi me ju largu nëse me ndonë keqë ose ndryshon shumë, duhet që me i kërku mbrojtje sa më shumë Allahu subhanahu wa ta'ala për i kësa gjojë, duhet me i kërku mbrojtje Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, duhet të ndjejë madhështinë Allahut subhanahu wa ta'ala dhe fuqinë e tij, se robi kur e din se ka një Zot të gjithë fuqishëm, të plot fuqishëm, i cili ndihmon, shikon, nuk i fshin ata tia asgjë, dhe kur e din se ai ka përkthyer ke një mbret i cili do t'i kërkojë llogaritë të imën robit për çka ka bërë, atëherë kjo e bën robi që t'i largohet veprave dhe tyne veseve të liga. Gjithashtu duhet të robit të menoj keq për veten e ti. Të menoj keq për veten e ti. Si të menoj keq? Që ti e i mangë. Në është ai robi mund të jetë shumë para teje. Pra mos të menoj keq për atë, po të menoj keq për veten e vetë, se në është ai është gabimtar. Si kur së thotë profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith, mos shikoni në dynja, për çështjet e dynjas, atë që është si për jush, po shikoni atë që keni poshtë. Pra mos shiko atë që i ka hapë Zoti dynjan, po shiko atë që nuk ka, do të thotë ti një vakt bukaj.
me vetën tate që unë ja kam kalu këti në gjunahet. Dhe asiherë mos të nëshkeq, edhe mos të pastrosh vetë tate. Se ro, ajo i përmenon keq. Edhe kur dyshon për tjerët, gjasi kur vetën e vetë ka të pastër, edhe nuk është i tillë. Gjithashtu duhet që robi mos gjurmoj gabimet e tjerëve dhe të metat e tjerëve. Duhet gjithashtu që mos shoqërohet me ata të cilët rrinë duke menuar keq për tjerët dhe duke dyshuar tek besimtarët. Duhet që gjithashtu me menuar mirë për robin dhe nëse thot një fjalë, me menuar mirë, me i dhoni kuptim të mirë kësaj fjale. Dikush i thot nga mufesirët, thot Allah subhanahu wa ta'ala, largohu ju prej dyshimit dhe mendimit keq. Pastaj çfarë thot? Wala tajassasu. At-tajassus spionimi. Me pa, çfarë boni? Çfarë s'boni? Më u siguru, e boni këtë vepër, se boni këtë vepër. A ka thonë këtë fjalë, se ka thonë këtë fjalë. Me rrit duke i gjeru. Pra të naloj ka mendimi keq, sepse mendimi i keq do të çojë robin që ai të sigurohet dhe ta gjermojë të metën në gabimin e tjetrit. Dhe thot Allah subhanahu wa ta'ala, wala tajassasu. Dhe mos spiononi, mos kërkoni, mos pyet. Në është mund ndodhi që pyet kalamet, ha, që boni babi, ka është ti? Pyesin kalamet e vejtës, se s'ka të shëjtë ndi kalamet, falë që në gjitha. Ha, që boni, ku shkoj, si, i qysh, te, ja. Duhet me pas kujdesi këto gjona. Gjithë gjoj që këtë futët këtë spionimi këtë. Edhe kur tha profeti sallallahu alaihi wasallam, wala tajassasu. Mos gjurmoni gabimet e tjetrit. Mos gjurmoni të mëdhat e tjetrit. Thot Imam Shafiu, disa ne kanë thënë la të thkur bihi aurat amri, fa kullu ka auratun wa lin nas atsunu. Disa ne gjumë, mos përmend me të mëdhat e tjerëve, se i gjithë i ti jetë meta. Je plot meta. Edhe njerëzit kanë gjumë. Në qovë se ti do të përmenesh në gjuhë tatë të metat e njerëzë, do të përmeni njerëzit, sa ta ta kanë gjuhë, do të përmeni të metat e tuja. Wa ajme ke in ebdet i lejke me ajime, edhe sytë e tuj, në qovë se të shfaqin ty, shikon me ta, të metat e dikuj. Fësut ha o kulja ajku li nasi a ajunu, ruje dhe thuj vetës tatë, dhe thuj sytë e tuj, që edhe njerëzit e tjerë kanë sytë, qohin, ashtu si kurse i shenë ti të shohin ata, ashtu si kurse fletë ti të flasin tjerë për ty. Allahu me padni në vetë, nga rrujë. Thot Imam Shafiu në një thënje tjetër, men ahabba në juhte me lehu bil khejri, fel juhsin e dhënë në bil nas, a i i cili dënë që t'ja mëllë i Allahu subhanahu wa ta'ala me njërësi, letë me ndoj mirë për njërësit. Nëllë i që robin me ndoj keqë, shkoj si unuaj dhe usiguru për metat e tjerëve. Pra, Allah subhanahu wa ta'ala e përcon a jetin duke thënë, wala janë të bardu unë bardu dhe mos ta përgojoj dhe njeri tjetëri. Mos me përgoju, mos me përfoj, kush është gjibeti, me përmen në robin, me ate që ka. Ki gjibeti futën tre gjonat dhe zëndashme. Përgojimi, ajo që quhet el ifk, wel uhtan, shtifja. Përgojimi është me përmend tjetrin me atë që ka. Ajo që thuhet el ifk, një grad tjetër, është që ta përfolësh tjetrin me atë që ke gjuhë nga njerëzit. Filoni tha, e, ai robi atje ka bërë kështu kështu, edhe ti e merr atë fjalën, pa u sigur pa ashtu, edhe fillon të shpërhap. O, filoni ka bërë këtë, pse? Sepse ka thonë filoni kështu. Dhe el buhtan, shpifja, është kur ti e përmen robi me atë që ai nuk e ka. I dashnjon sallallahu alaihi wasallam kur është pyetur për gibetin ka thonë ta përmenësh robi me atë që urren. Po në qoftë se e ka e kanë pyetur sahabët, në qoftë se e ka ke bë gibet për të, e në qoftë se nuk e ka ke shpif për të dhe kjo është akoma më e keqe. Mos fal. E ka ruje. Muloje vajnë muslimon, mos e përhap të metën e ti. I dashnion sa të Allahu alaihi wa sallam thot, me nëzëtër e muslime, nëzëtër e Allahu fi dunja vel akhira, a i cilje e jam bulon të metën muslimonit, do t'jam buloje Allahu ati ditën e kiametit.
Gjarë më të vlezën dashur. Dhe në një hadith për profetit sallallahu alaihi wasallam, ja ma'sha men amana bi lisanihi wa lam yadkhul al-imanu qalba. O ju të cilët keni besu me gojë, mirë po nuk është rënjës, nuk është fut besimi në zemër. La taghtabul muslimin, mos i përgojoni besimtarët, wala tattabi'u awratihim, dhe mos i gjërmoni të metat e tyre. Fa innahu man tattaba'a awrata imri'in, ai i cili gjërmon të metat e dikujt, tattaba'a Allahu awratahu, do t'ia gjërmoj Allahu metat e tij, wa man tattaba'a Allahu awratahu fadhahu walau fi dari fi bayti. Subhanahu wa ta'ala të metër, do të pliqi qofta dhe mshkine dhe. Mos i gjurëmë, mos i përhap të metër dhe besitarve, sepse është e madhe, edhe të qonë në shkatrim. Vlezën dashmi, dashmion, sallallahu alaihi wa sallam, në Arafat ka thonë, gjakrat të uj, neri i uj, pasuria i uj, është harat, është e privume, mos e cëna, me gojën tate, mos e lëndo muslimanin, sa është gjuna himat, mos e nënçmo muslimanin sepse është gjuna i madh. Kefa bil mar'i ithman an yahqira akhahu al-muslim, i mjafton robit për keqje me nënvecuar dhe me nënçmu vllai musliman. Na kanë luajtur të gjitha nga të gjitha këto i dashmion sallallahu alaihi wasallam. Kullu al-muslimi haramun 'ala al-muslimi haramun maluhu wa 'irduhu wa damuhu. Çdo muslimani e ka haram me i cënuar muslimanit nerin e ti, pasunin e ti, gjakun e ti. Wala ja këtë bardo kum bardo, e ju hibbu a hadu kum e njën ku le nahë me khihi me i të mfekeri të mu, a mos do të njëri për ju shme hongër mishi e vlajt vetë të vdek, edhe ju e urejni atë gjohë, a ka njëri që mund të hajë mishi e vlajt vetë të ngoru, në të vdek, kur dy persona prej sahabëve përmenën një nga sahabët dhe e injorun atë, i dashmion sallallahu alaihi wasallam kur kaloi pra një gomari të ngordh të cof, u tha hani, hani prej këtij gomari. Wallahi, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, ajo që bëhet ju është më e madhe se sa të hani këtë mishin e kësaj copdine. Na kaloi një agjencimi i kaluar, ai ishte radhiyallahu anha, tha për Safien, aja e shkurte, ja bodi me dorë. Qëfar të profetit sallallahu alaihi wasallam, ke tha një fjalë, e cila po të hutën detë, dhe ndryshon të ujtin e deti. A gjë e modë. O dhezën, nga kalu e kja jeti, në mësimin e kalu, bitë se lisë më fusu ku bëhet e iman, sa e më rikeq është të cipsohet robi fasik, njëri që dhe për likë, njëri i keq mbas besimi. Po kush është ai që quhet njëri i lig, që quhet fasik? Ai i cili merret duke menuar keq, ai i cili përçmon muslimanët, ai i cili rrit duke u marrë me gibet. Ma jetë në Kur'anit. Pra sa fjalë keqe është i thuat robit i cili bën këto vepra, mos e shpo besimtar. Pra Zoti me mandinë e vet, Allahu subhanahu wa taala na ruaj. I dashmion sallallahu alaihi wasallam kur ka shku në Mi'raj dhe ka pa disa njerëz duke u dënuar në zjarrin e xhehenemit, kishin thoj bakri edhe duke qier fytyrën e tyre, dhe kur u pyet se kush janë ata, tha këta janë ata të cilët han mishrat e njerëzve, a pra ata të cilët bëjnë gibet. Wattaqullah, besoni në Allah, jini të devoqëm, kijeni frikë Allahun dhe largojuni këtyre veseve. Inna Allahe të wabur rahim, me të vërtet Allahu subhanahu wa ta'ala është falës, më shirus. Pra dhe lezën dashëm, e lusim Allahun të narui nga këto vese, e lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që na largoj neve çdo person i cili merret me këto gjëra. E lusim Allahun subhanahu wa taala na i falin edhe gjunahet, na bashkoj kështu sikur se jemi në xhenetet e larta,
sallallahu wasallam wa barik ala rasulina Muhammad.